flasim në vim për luftën e Kosovës, akt akuzat ndaj ushtrisë shërimtare të Kosovës, raportin e Dik Martit me një bisedë në studio me mua ndodhet zoti Shaqir Vukaj, ish ambasadori i Shqipërisë në Rusi. Zoti Vukaj, përshëndetje dhe faleminderit që erdhët. Si u gjetë? Tashmë ajo që ndoshta nuk do duhet të ndodhte, po ndodh, zoti Vukaj, ka ndryshuar rrota e historisë, ata të cilët luftuan për shërimin e Kosovës në aleancë me Perëndimin, me NATO-n, janë në bankën e të akuzuarve në gjykatën e Hagës dhe këtu kanë fjalën për ish drejtuesit kryesor të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Ramush Haradina e shpallur i pafajshëm, Hashim Thaçi, Recep Selimi, Kadri Veseli dhe Jakup Kresniqi. Por le të kthehemi pak pas në kohë. Ju keni qenë ambasador në kohën e luftës së Kosovës, ambasador në Rusi. Si kujtoni ato vite? Si perceptohi UÇK-ja? Në syt e rusëve kujton që është aleati më i madh i serbëve, një superfuqi botërore. Tani, po t'i kthehemi saj periudhe, qëndrimi ndaj UÇK-s në Rusi ka qenë i hershëm. Mjafton të kujtoj gjatë vizitës së Primakovit, ish shefi FSB, si shquhesh, ajo i shërbimit, zbulimit rus, në një takim me Miloševićin në vitin 1996 e porosiste, kujdes Kosovën, sepse ata është një gjendje e rëndë. Me daljen në skenë të UÇK-s, me njëherë Rusia, apo institucionet zyrtare ruse, fillon sulmet ndaj Rusisë, më falë ndaj UÇK-s, ku u aktivizuan ushtarak, politikan, analist, historian dhe kryesoria institucionet zyrtare, Ministria Jashtme, Qeveria, Parlamenti, Duma, Shtetërore e tjerë. Pra, sulmet gjatë gjithë saj periudhe kanë qenë të jashtë zakonshme kundër UÇK-s. Quhej terroriste, quhej kriminele, quhej trafikante e tjerë e tjerë. Do dohet bërim një paralelizm në këto momente mes atyre akuzave dhe akt akuzave tashmë që po që tashmë janë mbi ish drejtuesit kryesor të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Sa lidhje kanë mes tyre? Mes akuzave të atëhershme të UÇK-s dhe këtyre akt akuzave që sot rëndojnë mbi ish kupolën drejtuese të UÇK-s? Unë ndoqem me vëmendje fillimin e gjyqit dhe akuzat që bani gjykata ose prokuroria. Janë akuzat rënda kundër njerëzimit. Dhe duke u kthy asaj periudhe, nuk gjej ndonjë ndryshim të madh me akuzat që janë bënë Rusi kundër UÇK-s. Por sigurisht tani ishin më të sistemuara me gjuhë, sigurisht juridike e tjerë e tjerë. Por nuk ka ndonjë ndryshim. Po thuj se ato akuzat që janë bënë atë kohë nga, po i them, rusët, gjitha instancat ruse. Që do të thot, do shta hedh drit, apo vërteton në farë mënyre të gjitha hipotezat, apo aludimet që deri më tani kanë lëshuar krerë të politikës së Kosovës, se pas këtyre, le themi pas aktakuzave të gjykatës speciale, qëndronë Rusia dhe Serbia, janë të fabrikuara nga Rusia. Së fundi ka qenë dhe zoti Enver Hoxha, ish ministri jashtëm i Kosovës, që ka thënë diçka të tillë. Shikoj, shembull, lidhur me Dik Martin. Historia me Dik Martin në Rusi është e vjetër. Fillon me Karla Derpontën që në 99, pra sa po kishte marru lufta në Kosovë, sa ishte shliru Kosova, një delegacion i parlamentit Dumës shkoj dhe takoj Karla Derpontën. Dhe ajo, me gjithë se ishte natë krishtlindjesh, i la festën dhe u mor me një raport të jashtë zakonshëm që kishte përgatitur Duma për krimet e UÇK-s në Kosovë. Ma vonë, dim pa u zjat me raportin e Dik Martit, siç e ka deklaru vetë Dik Marti në dy intervista që ka lanë natë kohë në Rusi, Gazetës Nezavisime dhe Radios Eho Moskvë, ka thënë që Rusia ishte iniciatore e këtij problemi. Madje në iniciatore e raportit. E raportit, e materialeve të raportit. Dik Martit. Dik Martit. Nërsa
Kosaçov, mai mën kryetari i delegacionit rus në asamblen parlamentare të Këshillit Evropës, ka thënë që nisma ishte e Rusis për të marrë atë vendim që mori Këshilli i parlamentar në atë periudhë. Pra, gjithkund del Rusia si, jo thjesht si partuse e materialeve, por edhe si nxitëse, si iniciuese e këtyne marrëve këtyne vendimeve që janë marrë në atë periudhë. Pra, Rusia, le të themi, ka qenë iniciatore raportit të Dick Martit. Ku qëndron Rusia tashmë pas akt akuzave që janë gritur ndaj ishkrerëve të UÇK-s? Keni parasysh këtë periudhë? Po. Po, këtë periudhë po të referohemi materialeve të fundit, ditëve të fundit, qëndrimit zyrtar të Rusisë. Duma shtetërore, parlamenti, nëpërmjet një deputetje antare komitetit të jashtëm, u shpreh shumë qartë, kundër me tjerëve tha, krimet e tha që ne i dim tash 20 vjet, krimet e llahtarshme bile, kështu i quajti. Por, ato e majten, thaqin deri tani, sepse ju duhesh për të friksu serbët dhe për t'i ba presion Beogradit. Nërsa, Ministria Jashtme, pra, për fasiuqja zyrtare e Rusis, në një deklarat që i bani nërme tjerëve thoshte, bota po i shef krimet e atyune që i kanë drejtu të të ashqyturin, e theksun, të ashqyturin shtetë Kosovës, të cilt me veprat e tyune antiligjore kundër njerëzve kanë zitë terrorizmin, krimin e organizum, trafikun, etjere, etjere. Pra, kjo është qëndrimi i ditëve të fundit i Rusis. Zoti Vukaj, sepse është interesante fakti që në qofë se Rusia qëndronë bas akt akuzave të sotme, akt akuzat e sotme ngrihen nga Prokuroria Speciale. Prokuroria Speciale, cila së bashku me gjykatën speciale, do të hetojnë pikërisht krimet e ashtu quajtura gjatë luftës së Kosovës nga të kryera nga ish pjestar të ushtrisë shqimtare të Kosovës. Por gjykata speciale u ngrit në presionin e shteteve të bashkura dhe të bashkimit evropian. Pra, në këtë mes janë dhe shtetet e bashkura të Amerikës, të cilat e kanë kërkuar, pavarësisht se u miratua si ligjë, le të themi, nga vetë deputetët e kuvendit Kosovës. Shikoni, politika është shumë e komplikuar. Dikur, shtetet e bashkuara shpreheshin për rujtjen e Jugosllavisë. Pastaj, rolën si ligjore, rolën ngjarjet, u shpërbën Jugosllavia. Fillimisht, edhe në shtetet e bashkuara janë bënë deklarata kundër UÇK-s si organizatë terroriste. Nga kush? Nga institucione qoftë edhe zyrtare. Në atë periudhë flas, sa po doli UÇK-ja. Fatkeqësisht, deklaratë tilla janë bërë në një kryetar partije në Shqipëri, fatkeqësisht. Tani, po të ndjekim kronologjinë si u zhvillu ngjarjet, unë them me bindje, ishte fat i madh për Kosovën, që në krye të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ishte Clintoni dhe në krye të Rusisë ishte Jelcini, por tashmë të një Rusie tepër dopt, të një Rusie që në atë periudhë ishte, mund të them, e gjinzuar, s'kishte bukë me hangër. Nuk shpëndaheshin as rrogat njerëzve, kam parasysh 98-ën, 99-ën. Pra, kemi një situatë krijuar në atë kohë, kur në krye ishte Clintoni dhe Jelcini. Po të ishte për sot, besoj i keni njekë, Shtetet e Bashkuara nuk do të merrnin ato hapa. Pse? Besoj e keni njekë, keni pa, kur i mori Trumpi dë Vučićin dhe hotin si nxanë shkollet, nërmjet tjerave përdori një shprehje. Kanë vrarë njëri tjetrin. Pa. A? Qa do të thotë jo kanë vrarë njëri tjetrin? Do me thonë barazim i krimeve të serbëve me shqiptarve. Nuk e është shumë i qartë, nuk ka si thotë ma shqip, kanë vrarë njëri tjetrin. Jo kanë vëra sërbë shqiptarët, krimet e sërbëve tjere tjertë. Pra kja është politika. Këshu që, besoj e mani mën, ditën që do të shkonë të tha që në Amerikë, prokurori, doli me akusë. Qa janë këto? Në qartë, ato që do në me kuptu.
jo gjithçka ndodhte rastësisht, gjithçka ka qenë e orkestruar që le të themi nuk ndodhi takimi i atëhershëm. Jo, nuk ndodhi, ishte me qëllim ajo punë. Shumë e qartë. Prokuroria ditë del me akuzat, ditë që do nisësh, 2 orë para nisësh. Ka shumë e qartë kush kupton. 8 qershore, mbajmë sigurt. E kemi përcjell edhe është diskutuar mjaft. Por flasim pak tashmë për për akt akuzat, flasim pak për përballjen me drejtsin, do jetë gjatë, ka një përpjekje për lirim e kusht. Si e keni parë deri tani e deri tanishme dhe ndërmarje kriminale që është cilësuar ushtria qërimtare e Kosovës. Çfarë do të thotë ky etiketim për UÇK-n edhe në sytë ndërkombëtarve? Sa dëmtohet imazhi i Kosovës? Shikoni, po ti marrim me rrallë. Ato nuk e kanë problemin me Hashim Thaçin, edhe disa tjerë. Ato kanë me UÇK-n. Pra nuk është personale, nuk janë. Nuk është personale, mund të jenë 3, 4, 5. Se shikoni, vetë lufta është krim. Më në këti krimi të madh, banë dhe krimi të vogla. Po. Pra nuk është problemi të këto, sepse unë e besoj që mund të ketë pas në një shqiptar që ka vëra një sërb, sepse i ka djekë shpinë, i ka prodhu në motërën, e tjere, tjere. Këto nëllën gjithmonë lufta. Unë po cilë një shemë shumë thjeshtë. Qëkët janë populli urtë. Ama, kur iken Gjerman sudet në Qekoslovakia, vetëm një rast kanë vëra 6.000 Gjerman. A i populli urtë, pse? Sepse ishte shfrymi kundërit krimeve që këshin bënë ato, naj Qekve. Me gjithate, shqiptartë u tregun te për dinjitas mas luftës. Nuk vranë masivisht. Gjanë që edhe thuesh nga disa, se do të nëllë kjo mund, po faktikisht të regun të e për të njëtës, nuk e banë këte. Tani, a ka pas krime? Me siguri që ka pas. Por, po ti krasosh, kundrejt krimeve të sërbëve, që të them tashi pash aty, apo se ku pash, rrëth 13.000 vetë të vrarë, rrëth 2.000 gjithdukur, 20.000 gra vajzat përdhunuara, nuk e ka banë, as ushtria naziste nuk e ka banë. Pra është një krimi i lahtarëshim, që se ka pa njërzimi. Ka një ato, gjatë gjithë të në viteve këndash me balancu krimet e UÇK-s me të sërve. Po më pytë një përgjyqin sa mund të zjasë. Besoj e mani mëmë, sa vjetë e majten Miloševiqin në Borkë? Dhe nuk edhe nënë. Me gjithë ato akuza dhe gjithë ato fakte që i kishte kjo gjukatë. Dhe pse nuk edhe nënë, dheri sa ju vetë ndorë. Sa do të dhënoj, në e një gjumë janë 23.000 faqe, akuzat e... Po, dhe mbi 150 dëshmitar. Unë po marrë, se dëshmitarët, shiko, shiten, blihen, njërës pa karakter ka gjithanë, nuk hynate. Nuk hynate, por janë 23.000, të shi 23.000 faqe, sa ko do në u ledzu nga avoketni dhe nga këto të akuzuarit? Pra kjo, si që është nisë, kjo në nëshkoj 3-4 vjetë, 5 vjetë. Por, qëllimi, u që këja të metet që atë qisë saj për ju e një losën. A do të përfitoj Serbia, ose sa përfiton Serbia, le temi që ish figurat kërësore të UÇK-s tashmë janë në bankën dhe e të akuzuarve? Sigurisht, po të shovish propagandën e tyne, apo të Rusis, se unë gjithmonë kam Rusin në funksion gjithë kësaj fushë, po të shovish atë tani shprehe një knaqësi që ja rritë me qëllimit. Ja rritë me qëllimit për denu këto, po kryesore qëllimi i tyre cili është me denu UÇK-n. Mundësisht me shku drejtë, sepse ajo deklarata tyre e të ashquajturit shtetë Kosovës është me shumë domethënie. Mundësisht për ta këthy Kosovën në Serbi, gjanë që është e paralizushme, por për të heqë pambarësin e saj, dhe ma pakta që mund të arrinë, apo dëshira atyre është darja Kosovës. Plan i pregatitun prej shumë e shumë vitesh. Dhe që në Rusia është më shtetë, po, edhe një pytje fundit, Zoti Vukaj, tashmë Kosova, lufta UÇK-s, Serbia dhe Shqipria. Roli i Shqipërisë në këtë situatë, dhe të ndalemi pak, sepse ishte interesant edhe shkrimi dhe pytja që ju kishit ngritur në ditarën më të fundit që është bërë publik në një media të shkruar, se çfarë ka bërë Shqipëria në kohën kur Dik Marti, le të themi, përpilon të raportin e ti për të ashtu quajturat krimet monstruoze të ish krerve të UÇK-s. Dhe tashmë edhe përplasje më të fundit politike për
për kasetën e masakrës së Krushës. Një koment fundit. Tani un mbaj mend një shkrim të botuar para shumë vitesh, kam marrë këtë problem. Çfarë bën përfaqësuesit tan? Çfarë bën diplomacia jon? Dhe çfarë ka bërë realisht? Pse? Pse tregohet realisht? Hiç periudhën e luftës kur Shqipëria ka ndihmu, edhe dim gjithë me gjitha forcat. Pa. Ka ndihmu Kosovën. Ma vonë kemi një tërheqje. Realisht, realisht, ne kemi ndihmu shumë pak në planin diplomatik Kosovën. Përse, si pas jush? Në, po marrë shembull në fundit, kur në Këshillin e Evropës, kur në Asamblenë Parlamentare, diskutohej me të madhe dhe aprovohej raporti i Dikmart, përfaqësuesit e qeverisë tonë votojnë pro këtij raporti. Kjo është e turpshme, është e pafalshme. Siç janë të pafalshme edhe shumë qëndrime të tjera. Gjatë viteve, kur ato kanë punu, të përgatisish 23.000 faqe, është një fjalgojt, pra kanë punu institucionet tënë, që kanë bërë tonë? Si janë kundër përgjigj? Për më nëjmi ndim të e për top. Diplomacia jonë ka qenë, si tush në bishë situatës. Lidhur me pytin që bani për këte, unë majmë në me holsi krimi në Raçak. Në rrën më të paturshme, rust shpreshin dheri ministri jashtëm i Rusis Ivanovi në atë ko, me gjithë se kufomat ishin shtrimet, qarta, 20 kufoma, a i thonë të këto janë lojna teatrale të shqiptarve. E pa imaginushme. Por, për masakren e 250 vetëve, du më thonë, në është a maskrimit në Srebrenicë, në ishi Jugosavi, nuk ka krim matë matë, në Rusi nuk është folë asnjë fjalë. Nuk është përmend. Kohën kur BBC-a kishte transmetu, të pak të në 2 minuta, 2 minuta. Ta një vitë e kjo fundit, përmendimin tim, këto sulme, akuza, sharje, kundër njëri tjetrit nuk janë të mira, nuk janë interes qeshe shqiptare, nuk në shërbejnë ne. Realisht i shërbejnë Beogradit. Dhe po të një kishë shtypin e Beogradit të ditë me nga zlën për që nëllë të këne në Shqipëri. Zoti Vukaj, unë i falenderoj shumë për intervistën, për opinionin, për gjithçka ndatë me ne. Faleminderit.